Rishikimi në ulje i rritjes ekonomike, që ditët e fundit u bë si nga Banka e Shqipërisë ashtu edhe nga Bergj, shihet me shqetësim nga ekspertët e ekonomisë, të cilët argumentojnë se pasojat do të ndihen te qytetarët. GDP-ja ose prodhimi i brendshëm brut është treguesi kryesor që mat dinamikën dhe zgjerimin e një ekonomie. Nëse ne shikojmë në ulje, do të thotë që ekonomia shqiptare do prodhojë më pak të ardhura shtesë në vitin 2015 sesa në vitin 2014, çka do të thotë që edhe të ardhurat që ne vazhdimisht diskutojmë pse nuk realizohen, edhe shumë investime publike pse nuk realizohen, edhe detyrimi për të marrë borxh, qoftë në formën e bondeve të thesarit brenda vendit, qoftë në formën e bondeve të thesarit jashtë vendit. Ekspertët janë pesimiste dhe për sa i përket ndikimit stimulues si do të ketë në ekonomi vendimi fundit i Bankës së Shqipërisë për uljen e kostos së lekut, në kushtet kur mungojnë reformat strukturore. Tashmë faktori monetar është një faktor i minimizuar me pak efekte, aq më tepër që mos realizimi të ardhurave me sa duket po e minimizon ose po e bën gati zero dhe efektin e stimulit fiskal. Pra, Shqipëria avash po e zauron dy nga elementet kryesor që nxisin rritjen ekonomike dhe shpenzimet, siç është stimuli fiskal dhe stimuli monetar, duke i ngelur si rrugë vetme reforma strukturore. Pak ditë më parë, edhe guvernatori Gen Sejko apeloi qeverinë që të ndërmarrë reformat strukturore, prej të cilave do të varet e ardhmja e ekonomisë.